Përshëndetje, sot me që është 1 qershori, gëzuar 1 qershorin gjithë fëmijët dhe ne ishim për furnizimet e muajit. Kemi marrë blueberry, tomate, kam marrë një ëmbëlsirë, do të çuni ëmbëlsirë. Nuk kam shumë bateri, kam marrë tre bigutina me nga këto vezët, sepse vezët i përdorim shumë. Tani këto furnizimet janë për 2-3 javë. Si Ari ka marrë një kështu, një case me këto orange juice, ti provojmë, është hera e parë që i marrim. Kam marrë këtë bukën pa maja me feta, është hera e parë që e marr, tash ta provoj. Dhe e marrë edhe këto të tjerat, që janë gjithmonë të freskëta dhe të mira. Vazhdojmë me bananet, këto ishin jeshile shumë, po na duhesh edhe kam marrë një kuti. Kam të gjitha gjërat të shpërndara se i kanë marrë fëmijët, i kanë shkarkuar. Kam marrë këtë Philadelphia cheese-in për kalamaj. Nuk e ha cheese-in si Ari dhe më ha këtë. Kemi marrë arra. Kemi marrë dhe pulë të pjekur atje, ndërkohë e nisën fëmijët. Një pako me vitaminat e mia që pi. Kemi marrë këto për kafe, për na vjen nëna. Një me miell, mora dhe sheqer, ndërkohë sheqeri kishte qenë i shpuar, karroca, duke shtyrë karrocën, sheqeri kishte bërë vizën në gjithë atë raftet atje dhe më thirri njëra, më tregovi. Pastaj e lash, nuk u ktheva me atë mënja tjetër se radha atje gjithmonë është e paparë. Kam akoma për të treguar part dyshi dhe sa lek kanë bërë të gjitha, miku truri.